Ndërtimi gazetës si tap në Shqipëri është drejt përfundimit, ndërsa testimi i tij do të bëhet në fund të këtij muaji me qëllim që tubacioni të jetë operativ në vjeshtë të këtij viti. Administratori i Alpgaz Shoqërisë Publike të Gazit në vendin ton, Arber Avrame, thotë se nga ana shqiptare i gjithë safi është gati për të bërë mirëmbajtjen e gazetësit në zonën ku kalon tubacioni, ndërsa pritet të bëhen edhe ofertat për rezervimin e sasive të gazit që do të duhen për përdorim të brendshëm. Pritet që në shkurt gazi të vi për herë të parë në Bilisht, në Korç. Albanian Gas Service Company kanë stafin e tyre prej 40 inxhinierësh gati për të kryer operimin dhe mirëmbajtjen e këtij tubacioni përgjatë pjesës shqiptare. Shqipëria është duke studiuar mundësinë për të përdorur teknologjinë virtuale e cila transporton gazin natyror përmes autocisternave në zonat që ka kërkesë për këtë lëndë dhe pa u nevojitur kosto shtesë për ndërtimin e tubacioneve. Avrami sqaron se në këtë projekt po vjen në ndihmë edhe Departamenti i Energjisë në SBA. Është një mënyrë shumë e shpejtë për të penetruar në treg, për të kapur konsumatorin fundor në aspektin industrial, por pse jo, ne do të fokusohemi edhe në familje. Gjithashtu, kjo do të preki dhe mjetet e transportit. Në vitin 2021, Shqipëria do të përfundoj stacionin e pikës dalëse të gazetësit në Fier, i cili më pas parashikohet të lidhet përmes një tubacioni 35 km të gjatë me Vlorën për të vënë në punë termocentralin. Të dyja këto stacione më pas do të shërbejnë për të furnizuar me gaz qytetin e Fierit dhe të Vlorës. Pritet fillojë ndërtimin në vitin 2021 dhe të përfundojë po në vitin 2021. Fillimisht mendohet që në fazën e parë të nis punën TEC i Vlorës, konvertimi i të cilit nga naftë në gaz parashikohet të përfundojë brenda 3 vjetëve, e më pas gazi do të përdoret fillimisht nga industria për të shpërndarë më pas në banesat rezidenciale, duke u përqendruar në qarqet Fier, Vlorë, Tiranë dhe Durrës.